Përshëndetje. Para 2 vjetësh kemi pasur një konferencë shumë të mirë me gjyshin dhe pastorin Phil Comer me bashkëshortën e tij Diane, që na sollën parimet se si ne të rrisim fëmijët djegës të zjarrt për Krishtin. Materiali dhe trajnimi ishte aq shqip edhe aq biblik sa ne mendojmë që t'u hapim tjerëve si vjetë, edhe do të kemi një konferencë të premten e fundit të prillit, duke filluar në orën 17 dhe gjithë të ndështuar me datë 29 prill, edhe ju jeni të ftuar të gjithë. Konferenca sillet në 2 folë shumë të veçantë. Ata janë folës të huaj, por si rrallën një herë në konferenca për prindërimin e Qëllimshëm erdhi kaq shqip, biga u përcollë në gjuhën shqipe të thjeshtë, të kuptueshme, që mund të jetë lehtësisht e praktikueshme, me shembuj nga jeta e tyre, por mbi gjitha me mësime shumë të vlefshme biblike, se si mund të rrisim në breza të ardhshëm dhe fëmijë që janë vërtet ndjekës të cilësisë. Më ka pëlqyer shumë. I gjithë materiali ishte shumë i vlefshëm për ne të dy, si prindër të rinj që jemi. Do ta rekomandoja për të gjithë ju. Dhe për fatin tonë të mirë, ne ikëm nga konferenca të mahnitur edhe shumë të gëzuar që kishim vendosur të shkonim. Ajo që frika më e madhe që kishim se konferenca do të ishte shumë e fokusuar në kulturën amerikane, në fakt doli e pa vërtet. I gjithë materiali ishte komplet plotësisht i mbështetur në Bibël. Për fjalën e Zotit, në fakt të qenit prindër për mua personalisht është një nga sfidat më të mëdha, sepse ka të bëjë me kujdesin që tregon ndaj fëmijëve, edhe ardhmja e tyre varet nga mënyra se si ne si prindër kujdesemi për ta, kështu që është një temë delikate dhe kam nevojë gjithmonë të mësoj. Shumë praktik, ka materiale të vlefshme që na mësojnë të prindërojmë me baza biblike. Çifti Kamer e sjell të gjë shumë fort me mësimet e tyre, me të jetuarit të mësimit sipas Biblës, dhe të bërit praktik të jetuarit të mësimit në edukimin e fëmijëve, për qenë vërtet prindër të qëllimshëm. Absolutisht do ta rekomendoja për të gjithë ju vëllezër dhe motra. Do të ishte një gjë e shkëlqyer. Konferenca e prindërimit po afrohet me 28 dhe 29 prill, të kisë dhe jetë e re. Do të kemi pjesë e një konferencë të veçantë, prandaj ju lutem regjistroni. Kemi një afat deri në 22 prill që të regjistroni. Vendet janë të limituara, kemi vend vetëm për 150 çifte. Do të kemi një program shumë të mirë për fëmijët. Por edhe këtu kemi një numër të kufizuar, do të jetë të hapura aplikimet derisa numri që ne mund të përballojmë të plotësohet. Gjithashtu do të them mendje që ky është një konferencë e veçantë që vjen fal përgatitimit të prindërimit të Qëllimshëm. World Vision, Instituti Jeta e Re, Kisha të Jezusit dhe të rinj të mision. Gjithashtu për të aplikuar për regjistrimin ju mund të regjistroni në emailin në linkun që do të vini email i secilit, gjithashtu në Facebook-un e Kishës së Jezusit, dhe mund të merrni një nga format për aplikim nga partnerët që janë pjesë e këtij partneriteti. Ju lutem, vendet të kufizuara, kështu që nxitoni sa më shpejt deri në 22 prill, që të jeni pjesë e një eventi të veçantë, si të rrisim ndjekës të zjarrt për Krishtin. The Apostle John said this in 3 John 4, I have no greater joy than this, to hear of my children walking in the truth. Once you come to Jesus and have a child, once your life has been radically transformed through a relationship with Him, you want that same thing for your son or your daughter. We were so excited when we heard about the intentional conference because it was something that I had been praying for, and it was exactly what we needed at that season in our life. I love that the whole idea of intentional was based around this image of building a house. Phil and Diane broke up the entire conference into, these years are when you're laying a foundation. These are the years when you're putting up the frame. And in each of those sections of the conference, there were very practical guidelines. When our first child was born and I held him in my arms for the first time, I was just in awe of this person. And it dawned on me that we had absolutely no idea how to develop in our son a heart for God. We began to realize that more than anything else that we might do with our lives, it was going to be through our children that we would have by far the greatest impact on the kingdom.
after I went home last night, I speaking with my kids who are 12 and 10 and 8, and the youngest one has maybe not really prayed a prayer, hasn't asked Jesus into her heart, so I just asked her, would you like to do that? Which I would not have done if I hadn't been at the conference during the day and been thinking about intentionality. And she was like, well, yeah, I do, I want to. So we had a think about it and had a chat about it and let her just have a sleep on it, and this morning I just prayed with her to have Jesus in her heart and to accept Jesus' forgiveness. I think when it comes to parenting, especially the hard, difficult parts of how do I develop a child and unleash a child, that takes a whole level of wisdom that most of us don't have. And there's a lot of wisdom in the scriptures that we can read and mine out, but a lot of it just comes from life experience. And so this conference is about the how to of parenting, it's about the why behind parenting, but it's also about the nuts and bolts about here's how you cultivate a heart for Jesus and discipleship to be an apprentice of Jesus. Here's how you unleash your child out into the world. You're there with other parents who are going through the same thing. And so it really has this just great living room, family feel to it. I was just all in it the whole conference, just at the edge of my seat, loving Phil and Diane's stories and how transparent they were with their successes and failures. There's all these little aha moments for me in these different convictions. When it's all said and done, you want your kids to hear the same words from Jesus you long to hear from him when you stand before him one day. Well done, good and faithful servant.